Përshëndetje miq të Almanartit. Çdo fillim të javës ne do të publikojmë një përmbledhje të shkurtër të gjitha aktiviteteve të javës që lan pas, si dhe një përmbledhje të shkurtër edhe të aktiviteteve që presim këtë javë. Përshëndetje dhe ja kur rikthehemi sërish me eventet e javës në çka pam, java që kaloi dhe java që do të vi, vetëm tek Almanarti. Java që kaloi ishte java e parafundit të tetorit. Dhe ishte mbushur me evente të ndryshme duke nisur si teatr, balet, opera, festivale filmi, ekspozita të ndryshme apo dhe jeta e natës kudo në Shqipëri. Një nga eventet interesante që është zhvilluar gjatë fundjavës kaluar ka qenë edhe një shfaqje quajtur Vizita te Teatri Migjeni në Shkodrës, e sjell nga një regjisor italian në bashkëpunim me Teatrin Migjeni në Shkodër, e cila do të vihet edhe në Tiranë në datën 22 nëntor, pranë Teatrit Kombëtar. Më pas, ka patur dhe shfaqje të tjera, si tek Teatri Metropolit, shfaqja Vazja në kuadër të Metrofestit edicion të 7, apo dhe Ëndra ime Rina të Teatri Kombëtar. Gjithashtu në qytetin e Durrës, në Teatrin Aleksandër Mojsiu, është mbajtur Teatri 10 vjet martes, me aktorët Gentian Senelaj edhe Antja Xhunka. Gjithashtu nuk mungojnë dhe shfaqjet e teatrit për fëmijë si Roza dhe Fati te Liceu Artistik Jordan Misa në Tiranë, apo edhe shfaqja pranë teatrit eksperimental. Për të vijuar me ekspozita të ndryshme, si ekspozita për artistët e kinematografisë shqiptare nga Orges Merdani tek Artur Urbina, apo ekspozita duke shkuar askund nga Dal te Bazament Art Space, gjithashtu dhe vijon të mbahet ekspozita Abel nga Gazment Leka mbi luftën e Kosovës te Galeria FAB në Tiranë. Gjithashtu gjatë javës u nisi dhe ekspozita nga Enrit Sanaj, fotografi, e cili quhet When the Wind Cries, por dhe mbahet e Galeria Nan nga Harabeli në bashkëpunim me fotografin Enrit Sanaj. Gjithashtu në qytetin e Korçës ka nisur kolonia ndërkombëtare arteve figurative Ditët e Mios, e cila mbahet në kuadër të ditëve për piktorin Vangjush Mio. Krahas tyre ka qenë ekspozita Filigrani Arti i të parëve te Galeria Oda në Shkodër. Fillimi i javës kaluar shënoi dhe nisjen e javës kulturore të Kombeve të Bashkuara me disa evente kryesisht informuese mbi punën e Kombeve të Bashkuara në Shqipëri dhe fushata ndryshme që kanë ndërmarrë, të ndërthurur dhe me evente kulturore, dhe java vijoi me javën austriake të kulturës, cila pati evente interesante, duke patur edhe javën kulturore austriake, e cila një nga eventet interesante të saj ishte edhe Bodies in Urban Spaces nga Do Arti, e cila bëri një event performativ në qytetin e Tiranës mbi rëndësinë e qytetit dhe qenieve njerëzore që jetojnë në to. Gjithashtu ka patur dhe muzikë dhe koncerte të ndryshme apo info sessions apo trajnime lidhur me fushën e artit, për cilat ne ju informojmë gjithashtu tek Almanarti. Sa përket jetës natës, ta natës në Tiranë është goxha aktive, që përfshin evente të ndryshme si muzik live apo karaoke, apo përvjetore si përvjetore 17 i krijimit të Tiki Bar, i cili pati dy evente të ndryshme me muzik me DJ të ndryshëm dhe muzik live, ka Bledare Seiko dhe një grup këngëtarësh. Disa nga barat që ne do ju sugjeronim që të frekuentoni do ishin Perla, Tiki, apo Whisky, apo dhe klabe natë, të cilat kanë muzik goxha cilësore në Tiranë dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Java e re nis me evente të ndryshme lidhur me Halloweenin, e cila është një festë që ka evente të ndryshme në Tiranë dhe festohet goxha këndshëm në lokale të ndryshme, duke nisur që nga market Halloween që do të mbahet pranë semaforit në Tiranë, e cila do nisë që nga paradita deri në darkë, ku do të ketë party Halloween apo Halloween techno nga Teenage Mutants te Piramida e Tiranës me muzikë elektronike, cila do të ketë një after party te Tunnel Music Venue pranë qendrës së Tiranës. Halloween party të tjerë mund të gjeni tek Perla, cila do ketë Gothic Halloween party tek Nostalgia Nights Bar pranë pedonale. Një Halloween night interesant do jetë me muzikën Aleksandër Derenis Gjokas te Alcora Bar pranë kullave binjake në Tiranë, apo dhe prani në klabe si Le Trevula, apo këngëtarë të tjerë të famshëm në disa nga klabe si Cinco, Cavalli, Cavaliere e të tjerë.
një koncert i veçantë vjen në Tiranë nga Elsa Lila me datë 1 nëntor, cila do të mbahet në Pallatin e Kongresave. Vjen muzika live e jazzit, pranë teatrit operës dhe baletit. Gjithashtu vjen një koncert shumë i veçantë nga Linda Rukaj dhe Enri Sinami te restorant Oda, i quajtur Behar në Vjeshtë. Sa i përket teatrit, vjen shfaqja Ana Karenina te Teatri Metropolit i vendosur nga Teatri Magjik, një produksion i veçantë e cila rivendos Ana Karenina në teatrin Shqipë. E si që të sekëm dhe fillim, në teatrin kombëtar vjen Teatri Vizita, bashkëpunimi teatrit Migjene në Shkodër me një teatr italian dhe një regjizor italian, cila vendos të shfaqe për herë të parë në Shqipëri dhe në Tiranë. Shtu një shfaqe e veçantë do të vi me titullin Kush Foli, nga Arjeta Dhima, ventrikuliste për herë të parë në Shqipëri. Dy evente interesante lidur me filmat në Tiranë do të mbahen pranë The Steel Creative Hub, ka Iris Elezi me Albanian Kinematek me tre filmat të përzjedhur nga kinemaja finlandeze, gjithashtu dhe në kuadër të Queer Film Marathon Tiranë do të mbahet Fassbinder Retrospective për edicionin e 4 të festivalit pranë Artur Binës në Tiranë, ku do të vendosen disa filma çdo pasdite nga data 1 deri në 4 nëntor dhe mund shihoni filmat shumë të rrallë dhe të veçantë të këtij regjizori krahas dhe diskutimeve mbi filmat dhe mbi zhvillimin e filmave. Dhe ashtu pranë Teatrit të Metropolit do të ketë dy evente në Konak në kuadër të edicion të 7 Metro Festit dhe gjithashtu dhe nisjen e festivalit Metro Sound si që mbahet për disa vitesh pranë Teatrit të Metropolit. Ka violinçelisti Redi Hasa së bashku me Bojken Lakon si vokalist për grupin Nirvana. Ashtu mund përmendim dhe muzikën live që do të luhet në lokale të ndryshme të Tiranës si Perla Tattoo Bar, Libraria apo dhe Van Gogh në Tiranë. Ju presim të na dëgjoni dhe të shikoni më shumë evente për gjatë gjithë javës siç ne i reklamojmë pranë Almanartit. Ju falenderojmë.